Meni moment të bu më abet për këtë punë, veç më ka thonë, nëse ti pranon më kom pjesë e filmet, kushti jam është që kjo, dush me dalë një natë me mu për me marë rolin. Që e di dhe besoj që i ka ndodhe dhe dikuj tjetër, jo veç mu. Babi jam ka dalë në skena dhe më ka përqaf direkt si është kry shfaqja, premiera, edhe kom kuptu prej emocioneve ti që a e den tash në qka unë e kom kalli. E ke përmend edhe një rast, nëse më nëmë thonë një kosht, kushtimisht po e quaj kosht, që të është thon prej ne regjisorit. A mund të shmo të regu rastin që shka atë aty? Po, e kom cik si rast që më ka ndohet, edhe mirë që edhe tema bone pytjën këtu, se kom doshtë edhe pak me sharu se aty u konë e kom cik, nështë atë dhe se kom arsë YouTube se e kom cik si rast. Kom dosht me cik to që ka ndohet, ndohet mu, i ka ndohet nështë atë dikuj që në njo, edhe dikuj që se njo kjo situatë. Pavarësisht profesionit në cilë na e kena, unë besoj që na hasemi edhe në kësi situata, fatkeqësisht hasemi. Po dikush i thot edhe dikush i mbon për veti, është zgjedhje personale e secilit. Po mu më ka ndohet edhe kom hasë edhe nasi komente, mba si e kom thonë këto që pse nuk e ka denoncu rastin, ose po gënjen, ose s'ka fakte. Unë këto komente shumë i mirë presë, se njerës t'ala me ndojnë që ndështa nuk ndodhin këto dhe i kuptoj. Po nuk mëna me pasu në dëshmi për kur jom taku me to nuk e kom ditë para prakisht që ka pëm thotë, dhe s'kom pasu që shme pas një dëshmi realisht. Kjo kam betë me smeja dhe ati si informat në atë kohë. E dyta, unë jam gjithmonë për mi i denoncu rastet tila, jam gjithmonë vetë fakti që e thash, jam gjithmonë me ngritzonin kundër këtyve rasteve. Po edhe një farë forme e kom thonë që vajzat e reja, sidomos ato vajzat e reja, që sidomos në profesionin tem, po edhe në këtë profesionit tjera, edhe nëse hasin në kësi kushtëzime njëtë, mos mendojnë që veç në këtë njërë punohet, se dikujt i ka ardhë koha ose kam pas fat, mu bo regjizor, producent, pundans, qëfar dolloj kompanije, kush do qoftaj që e ka fuqin në qatë moment, po nuk silët bota rrëth atyre. Ti nesër keme pas një mundësi që dikush ka më të vlerësu për profesionin, për punën që ti e bon. Jo gjithmonë funksionot në këtë formë. E kjo ndodhë paka shumë në kohën, kur ti e ma e re edhe dështë atë dikush i ko ato pikë pytet e vetë, a thotë, ndështë avesh qështu funksionot kjo punë? Jo. Kjo ka dosht, kom dosht më ko një farë forme mesajji që kom dosht me dhonë për mes që ati rëfimi tem, edhe njerës të kanë keq kuptu edhe i këmirë kuptoj se së qarimi nuk o konë, më mrapa që asaj nuk o konë që shduhet, këshu që unë e shfrydzova rasin tash në emision tjo, jem falim dirit shumë, me spjegu pse kom thonë që ato edhe po realisht më ka ndodhe dhe nuk më i me thonë që së më ka ndodhe, e kom do një përvojt e më personale që e di edhe besoj që i ka ndodhe dhe dikuj tjetër, jo veç mu. A më shumë të regu pak qysht ka thonë edhe qysht je njësë të për faktin që po thonë ma e rejtë, për bjanë që të e konë ma e rejtë po, të drejtu me qatë kosht, prapë po, e që i kosht. Qysht ka thonë? Unë e kom të regu që shumë ka thonë, realisht, ma ka spjegu komplet skenarin, filmin, një në konë shumë të vajtimit me punu bashkë, edhe me një moment të bu mu abet për këtë punë, veç më ka thonë, nëse ti pranon më kom pjesë e filmet, kushti jam është që kjo, dush me dalë një natë me mu për me marë rolin. Edhe sigurisht që nuk ka qenë e letë për mu, se jem kone edhe re, edhe nuk kom pas, ka qenë hera por me një përbaldje direkte, në qasi forme, me një kushtëzim direkte. Unë e cika dhe maherët që kom pas kësi raste, kur kom dalë me pikafe, 2 muj, 3 muj për një projekt, po kretë ka dalë e kom kuptu qëllimin e tina. Ajo u kom përbaldje direkte, që mu më ka metë në krye dhe ka me metë të njëtën. Sigurisht që përgjigjeme ka qenë jo, edhe normalisht aja su diskutu, po edhe mënyra që shu kom përgjigj ka qenë shumë e rëndë edhe e vrasht, edhe unë edhe ajë person kur njetë nuk bashkëpunojnë amas, kur njetë nuk ullim tavëlin, mo nuk diskutuot aja punë. Po, sa u kone rëndë për mund atë ko, tash, ndështë adhona atëherë nuk e kom posë qatë gudze me dole dhe shumë letë me i thonë sanat. Kri që ka kom ujtë me bu për këtë ras, për këtë situat, i kom tregu njerëzve për rreth me cilë të kom punu, ose më kanë rrethu. Nuk kom dalë publikisht, nështë atë dhe s'kom pas mundësi, po edhe nuk kom dalë publikisht, me thonë se nuk kom pas fakte, është shumë e vërtet. Po që ndodhin këto gjana, ndodhin, që s'reagojnë anë kohë është gabim joni, po që s'kena fakte nuk është fa joni, se ti nuk e din me qka përbalësh, unë nuk e dit tash qëfar pytje keme mbote, ose qka keme mbote, unë nuk kom ardhë e përgadit me pas dëshmi nesër prej kësaj, edhe pse fatmirësisht sot i kena kamerat me një emision, po folim për takimet private që ndodhin për punë zakonisht kur bohen. A mendon që raste llojit të till ka shumë? Po, fatkeqësisht po. Unë e di, po mendoj çdo ditë musa, vajzat më kanë shkruar që e kam pas një situatë tillë dhe e kanë di një farë forme vetën në venin tem e kanë gjasu situatën e vetë, fatkeqësisht po, ndodhen, se
Kjo besoj që ndodh prej njerëzve që janë profesional, kjo besoj që ndodh prej njerëzve që kanë fuqi, kanë pushtet dhe s'din me menaxhu dhe menoj, prapë po mendojnë që bota sillet rreth tyre. Nuk është e lehtë një famën, sidomos shqiptare, me mentalitetin ton, që fatmirësisht pak i jena në regull, po nuk jena dhe sa duhet me funksionu, sidomos profesionet tila, kur vjen puna të arti. Po cilën do pun, une thash edhe prap më herët, une kom punu edhe pun tjera, unë ka pas momente kur kom thonë nuk e boj më këtë punë edhe jom nal, kom punu një pun tjetë, po e kom po që edhe aty një farë formën që si forme funksionohet në disa raste, jo gjithmonë, nuk pi për gjithsoj njerëzit, se unë funksionoj tash me profesionin tem, po kjo me thonë se unë e kom zgjith qatë rrugë edhe tash punoj qështo, jo, nuk e kom zgjith qatë rrugë, punoj prap, po e kom zgjith njerëz me cilë të punoj, se ka njerëz shumë profesionista që doj me bo këtë pun edhe të vlerësojnë për punën që te e banë. E sa i përket rasti tjetër që unë jam kushzu, unë pak ma herët në muajin maj e kom pas premierën e një monodrami Grua Gur. Mrenat monodramës kom dosht me cik edhe këtë rast, kështu që e kom cik këtë rast aty, edhe prënë të me kanë kuptu përmes monodramës që rastin që më kanë duhet mu, edhe qka do që thomë unë tash, qka do që më kanë duhet mu tash, prënë të me e din ku shumë unë, e din që shpunoj unë, e din që ka boj unë, e më njohin ti për mirë, edhe kom luftu fuqishëm me pas besimin e atëmve të njëtën, kështu që e di që nuk e kanë letë, unë e gjithere dhe i kërkoj falje, ka njëherë për balën me emocionet ndryshme, fajme, për fajme e, do me thonë me shfaqet, ndryshme kur vinë me më ponë shfaqet, emocionon shumë, në situata tila kur kom të lashe, po ma njojnë karakterin, më njojnë mu mirë dhe si do qofë më përkrojnë, kështu që unë jam falëndëruse, gjithmonë. Cilat janë kënë fjallë të parat të tyne, masi që e ka kuptu që të rast, dhe më thonë për mes e saj monodramës të ndër? Kështu realisht me fjalë nuk më kanë thënë, nuk më kanë komentu, tamën kështu, më kanë komentu, babi jam ka dollë skenën dhe më ka përqof direkt se është kry shfaqja, premiera, edhe kom kuptu prej emocioneve ti që a e den tash në qka unë e kom kalu, ose në qka mënët me kalu më sakt, kush do qoftë në këtë profesion, ose në profesion tjetër një femën e rinë njëtë. Kanë komentu për shfaqen që ju ka duk shumë regull, shumë mirë, e kanë prit shumë mirë edhe që të ju në konsenat që më kanë mujtë me me tonë. A kënë ditë që ka pasë rastet të lojit të tila dhe me vajzat të tjera? A ka mujtë me të regu t'i këshoqë që ose kolege që edhe ajo ka kalut njëtën rrugë që shke kalut të? Realisht, për të njëtën personë nuk është që më ka thonë dikush po dhe mu më ka ndotë, nuk më ka thonë, po ka pasë rastet kër më kanë të regu për dikë tjetër që i ka ndotë, fatkeqësisht, kështu që për të njëtën personë jo. Qëfar do punë që e bojnë, ashtë ka me pas në i vështërsi njëtë, po mi të regu që mundën. Po, unë e paga shumë kretë që të nxarjet e mija të reguva dhe të njëtën kodash mesajë, një posisht se cila punë e ka sfidë në vetë, sidomos kjo profesioni jam, thomun, se thashtë se cili full për vetin, do shta se pa i vesh këpucët e tjetërit se den sakt për tjetërin, po e di që kanë me hasën shumë vështërsi, shumë pengesa, sfidat ndryshme, po shumë e rëndësishtë me dashtë punën edhe mos mu dorëzu. Se edhe nëse hasim njerë stil, gjithmonë me mendu që në regull, kjo po bënë kështu, po ka tjetër kështë që zbojnë në këtë formë. Edhe është shumë e rëndësi me thonë se krejtë e kena ka një paus njëtë për shkak punës, nuk mu me gjithë vetën realisht ku dojmë, po se cili ka me pas kohën e vetë. Njëjtë, si kur edhe onë maherët, nështë ta se kom pas mundësin, si kom pas oferta, si kom pas projekte që i kom pas, që kom dosh një pas, po i kom sot. E krejta i durimi, sfida, forca, edhe ajo shpresa që një ditë kom i pas, më ka bo mi pas sot. Kështu që po besoj që si cila ka me pas kone vetë, mundësin e vetë, edhe veç mos më udorzu, edhe zakonisht unë e thomë prapë edhe për përsëris me i folë sanat, kur na e ngrisim zonin edhe i thojmë, ndoshta ndalën edhe nuk i bojnë disa veprime ose disa kushtzime të llojit, kush do qofshin ata.